Në zgjedhjet e ardhshme lokale do ketë kandidat shqiptar. Nga Lidhja Social-Demokratë e Maqedonisë, ata do t'i përfaqësojnë qytetarët atyre komunave. Këtë e tha mbrëmë në Klik Plus deputeti i Lidhjes Social-Demokratë të Maqedonisë Muhamet Zeqiri. Sipas tij, vota për LSDM ka treguar se qytetarët besojnë në programin e saj për ndryshimin e jetës në Maqedoni. Analisti Mersel Bilali konstaton se shqiptarët i dhanë përkraje LSDM-s pasi që sipas tij nuk kishte kush t'i mbrojë interesat e tyre. Qose partijë shqiptare nuk i mbrojnë interesat shqiptare, e thire vetëm prefiksi shqiptar s'ka bukur gjo. Atëre elektoratit do të rezonojnë me logikën pra. Unë mendoj se kish një sinjal serios që partijë shqiptare që thujnë se janë shqiptare të punojnë me dëvërtet për atë qëshin. Qose nuk punojnë gjëgjë arsetore dhe gjëgjë është normal. Krahasimi i votave të fituara në për komunat shqiptare në këtë zgjedhje me ato të vitit 2014 avanson LSDM-n për 38.000 vota. Ova e Araçinovo ili Strumica, ovo i narod, isto kako Strumica. Kryetari i LSDM-s Zoran Zef ju drejtua kushtumasës e njerëzve në Araçin dy ditë para zgjedhjeve. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë në zgjedhjet e 11 dhjetorit në listat për deputet përfshiu kandidat shqiptar, dy prej të cileve fituan mandatet. Lidhur me përfshirjen e personave prej bashkësive të ndryshme etnike në kryesinë e LSDM-s si dhe në listat për kandidat, Zef gjatë fushatës tas është reflektimi i konceptit qytetar për të cilin është angazhuar Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë nëse hyn në qeveri.